Një ngjarje tragjike ka ndodhur pas ditën e sotme për familjen Tahir Sylaj nga fshati Isniçi i komunës së Deçanit, ku familjari i tyre vdiq pasi derisa po e rregullonte veturën e tij, i ka dështuar vinçi dhe si pasoi vetura i ka rënë përmbi. Lajmin për vdekjen e Adem Tahir Sylaj e kanë konfirmuar edhe familjarët e tij, të cilët e kanë ndarë lajmin e dhimbshëm. Vdekja jote tragjike na shokoi të gjithëve në fshatin Izneç. Adem Tahir Sylaj pushon në paqe të pas shpirti dritë. Ngushëllim e familjes dhe të gjithë farefisit ka shkruar një i afërmi familjes. Po ashtu nga policia e Kosovës kanë deklaruar se në vendin e ngjarjes ka dalë emergjenca, ndërsa mjeku kujdestar ka konstatuar vdekjen e viktimës. E rreth orës 17, policia është njoftuar se një qytetar i fshatit Isniç, derisa ka qenë duke punuar diçka në vetur të cilën e ka ngritur me vinç, si duket vinçi ka rënë dhe e ka zënë vetura. Menjëherë është njoftuar emergjenca e ÇKMF-së së Deçanit. Ata kanë dalë në vendin e ngjarjes, mjeku kujdestar ka konstatuar vdekjen e viktimës. Në vend të ngjarjes kanë dalë edhe njësitet policore kompetente. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajet është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore, tha zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi.